I mirë këtyre në studio ndërruar të leqikues, këtë transmitim të drejt për drejt me mua në studio është doktori shkencave në mardhënë ndërkomtari dhe shkenca politike, Zoti Ledion Kristafi. Dashur Zoti Kristafi, falemderit prezentës në studio, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, falemderit ftas. Në fakt është pak e nuk, dhe më dhe në ato që quhet opinion bërje, është pak e vështirë të gjesh personalitetet cilat flasin edhe gjuhën rusë ose gjuhët slave. Kështu që të falemderit për prezencën në studio televizive. I dashur Zoti Kristafi, ne kemi trajtuar disa episode më përpara, pra nuk e mbaj mend këtu e 2 muaj përpara, kemi trajtuar çështjen e dizinformacionit, ose ajo që quhet ndryshe dizinformacia, edhe në formatin klasik dhe literal të fjalës është fjalë ruse. Dhe vim tashmë tek epoka e luftës. Flasim për një luftë e nisur datën 24 shkurt, po futet në trejafshin në një sinoptik trejavore lufta tashmë. Nga njëra anë kemi Rusin, e cila është futur, pra ka bërë një invazion kundrejt Ukrainës, dhe nga ana tjetër kemi Ukrainën, e cila reziston, Slava Ukrajina. Pra jemi në luftë. Ndërkohë që me shumë interes ndjekim përgjithsisht dhe referojmë lajmet të cilat i marrim nga mediat ndërkombëtare, të paktën në Shqipëri. Ndërkohë ka pasur kufizime ose sankcione edhe kundrejt mediave ruse. Por ajo që nuk kuptohet më së miri është fakti se çfarë mendojnë rusët kundrejt luftës dhe si paraqitet lufta ose operacioni ushtarak të ndryshe në mediat ruse. Ju jeni munduar të shikoni nga kjo pikpame dhe për të kuptuar se kush janë mendimet nga ana tjetër? Unë ndjek vazhdimisht që mediat ruse që mediat ukrainase, duke njohur dy vendeve, të jenë sigurt që mënyra si e shohim ne luftën është shumë ndryshe nga mënyra si e shohin rusët luftën dhe nga mënyra si e shohin ukrainasët luftën. Në Rusi media është totalisht e kontrolluar, ndoshta me përjashtim të Novaja Gazeta, të gazetarit Dimitri Muravjev, fitoi që Nobel në vitin e kaluar. Çdo media tjetër është në linjën e qeverisë. Madje edhe Novaja Gazeta është dashur të përshtatet linjës së qeverisë. Ka disa gjëra, për shembull, sipas vendimit të qeverisë ruse, ai është një operacion special në Ukrainë, nuk është as mësimi as invazion as lufta asgjë tjetër. Në momentin që çdo media në Rusi e quan luftë, për shembull, ose invazion ose çfarëdo lloj emri tjetër që nuk është operacion special, menjëherë media mbyllet. Për shembull, Novaja Gazeta e Muravjovit e nisi raportimin minutë pas minute në 5-6 ditë e parë, nëse më kujtohet saktë, dhe në një moment caktuar e mbylli, duke dhënë një njoftim në gazetë që e mbyllën për shkak se nëse mund të themi diçka që nga qeveria mund të interpretohet si lajmi i rëndë dhe në moment gazeta media mbyllet. Pra mënyra si ata e shohin është këtë ndryshme. Për shembull, nuk ka pamje të luftës, ka vetëm pamje të atyre të evakuarve që janë evakuar nga pala ruse, ka pamje të kamionëve me ndihmë që ka dërguar Rusia, pra nuk ka asnjë pamje shkatrimi. Nëse është gjithë mediat ruse, po them mediat e mëdha, jo, do të thonë një portal shumë periferik edhe mund të ketë dhënë se dyshoj, po mediat e mëdha, 15-20 mediat më të mëdha që ka Rusia, nuk ka asnjë pamje lufte, çfarë duhet ndodhur. Çdo gjë i referohet qeverisë ruse, për shembull në orën rreth orës 5-6 pasdite, nëse kujtohet sakt, një përfaqësues i Ministrisë së Brendshme Mbrojtjes së Rusisë, i cili bën një rezume, bën një rezume të ditës dhe ajo është thua thelbi i gjithë transmetimit ditor të medias. Shërbim sinoptik. Absolutisht shërbim sinoptik, tipik shumë i sakt. Dhe ajo është gjithçka që paraqitet në median ruse. Pra është totalisht e kontrolluar. Dhe ajo që ata janë duke parë është ajo që qeveria dëshiron ta shoh. Dhe qeveria ruse është, po them, ndoshta në 30 vjetë të fundit, ky është momenti kur media ruse ka qenë më kontrolluar se kur. Që nga rënia e Bashkimit Sovjetik, ku media sivile ka qenë kontrolluar, ky është momenti ku media është totalisht e kontrolluar. Çdo lloj narrative që vjen nga lufta, kontrollohet, kalon përmes filit të qeverisë. Ajo gazetaria që pam dje, që doli tek Pirvi kanal me tabelën nga pas, ishte një rast shumë i rrallë dhe e bukur fare është që në median ruse nuk u dha ajo që ishte shkruar nga pas në pankartën e saj, dhe ajo u mbulua. Pra ishte një person që kishte një pankartë në dorë, por që pankarta ishte mbuluar dhe shikuesit rus nuk më vonë pak se ata që ishin duke parë misionin e pança ishte, po më vonë nuk e shihnin se çfarë ishte duke shkruar. Pra kontrolli është total. Dhe mënyra se ata shohin luftën është krejtë ndryshme nga ajo që shohim ne. Ndërkohë që media ukraine, sepse nga ana tjetër, është shumë e lirë. Absolutisht shumë e lirë, sepse vetë shteti është i tillë. Mos harojmë që vetëm një gjë të qëndrojmë pak tek Rusia, sepse edhe shërbimet ndërkombëtare të mediave dukshme kanë pasur të vështirë të sjellin zërin e atyre se çfarë mendojnë rusët. Në fakt unë kam transmetuar disa kronika të Radios Europa e Lirë që ose edhe të mediave të tjera, Reuters dhe agjensisë lajmeve AFP, ku përveç radhëve në supermarkete, nuk ka pasur intervista të afërta pra për mediat ndërkombëtare
të qytetarëve të Moskës përveç disa intervistave shumë të shkurtra. Një interviste e një gruaje mbaj mend shumë mirë që tha ne kemi të gjitha dhe s'kan ç'na duhen mallrat e huaja. Kjo është narrativa qendrore. Kjo ishte pensionin e kam, mjetet që duaj kam, gjërat bazike i kam në ato që quhen gjëra lokale, që kështu nuk është se më duhen shumë gjërat e huaja. Nga ana tjetër kishim edhe disa të tjerë që flistin, por nuk duke që nuk e kuptonin se çfarë po ndodhte. Realisht qytetarët rusë janë kaq disconnected, pra kaq të kaputur, le të themi mediat kanë këtë kontroll. Po mediat sociale, për shembull, kam qenë në kontakt me disa ukrainas në Shqipëri dhe ata janë masivisht po përdorin Telegramin për të shpërndarë lajmin. Nëse shikon celularin tim, janë dy grupe kryesore, grupime kryesore dhe fakt mbledhëse, por gjithashtu edhe dhënie faktesh, të cilët komunikojnë çdo gjë në Telegram. Çfarë ndodh andaj? Rrjetet sociale janë përdorë masivisht, pasunë dhe janë një mjet shumë i mirë për të dhënë informacion që qeveria do ta japi, por këtu ka një problem që krijon ato pikësh ato që thash në fillim, krijon mjegull. Rrjetet sociale krijon mjegull. Për shkak të qoftë ndjek Telegramin, që edhe Twitterin, ka pasur pafund informacione të cilat janë shumë e vështirë të verifikosh. Është thjesht e pamundur nga dy palët, qoftë nga rusët, qoftë nga ukrainasë. Shumë ke pamë ose thjesht shifrat ukrainasëve që kemi shkaktuar kaq tanke ruse këtu në radhë, që është e pamundur të verifikosh. Edhe gjë me pjesa ruse që kemi shkaktuar këtu apo atë nga pjesa ukrainasë që prapë të vështirë të verifikosh. Qoftë edhe në Twitter ose në Telegram, ka një ndarje, si thua, totale midis ukrainasëve dhe rusëve. Rusët japin propagandën e qeverisë dhe përpiqen ta justifikojnë atë duke dhënë thjesht fitoret e ushtrisë ruse në teren, pa dhënë asnjë humbje. Ndërkohë që ukrainasët japin vetëm fitoret e tyre duke mos dhënë asnjë humbje. Pra, ndarja është totale dhe për një që shef nga jashtë, është shumë e vështirë të bëj dallimin kush ka drejtë dhe kush gabon në këtë rast. Ama është e kuptueshme që për të ngritur moralin në një situatë të tillë, ukrainasët natyrisht duhet ta bëjnë këtë gjë. Pa diskutim, ukrainasët kanë bërë shumë. Pra, të hiperbolizosh është një gjë, po të mos hiperbolizosh, pra mos tregosh asgjë. Të dyja janë. Ukraina e ka bërë më shumë, po them pjesën e, le të themi, hiperbolizimit, dezinformimit, sepse atyre ju duhet më shumë. Sepse ata janë palambrojtës në këtë rast, nuk janë palasulmues. Në kohë që Rusisë nuk i duhet këtë gjë, sepse është në falë mënyrë është ajo në faj, është ajo që ka shkuar të pushtojë një vend tjetër. Ukrainës i ka shërbyer pa diskutim për dyrë moralin, sepse është përballë një ushtrie shumë të madhe, një fuqi shumë të madhe dhe intereson të japë sa më shumë lajme për sa ushtar janë vrarë, sa avion kanëzuar, sa helikoptera ka shkatuar kështu me radhë. Kështu që dezinformimi, le të themi në këtë rast, në thonjza ka shërben moralit të ushtrisë. Po, sidomos në momentet e para të luftës, pyetja kishte të bënte pikërisht çfarë perceptojnë rusët. Është një kom shumë i madh, ne nuk mund të, më duket pak absurde që të gjithë jenë në të njëjtën çdo gjë është e kontrolluar. Çdo gjë është e kontrolluar dhe ka një arsye pse është e kontrolluar. Për shembull, kur ka qenë me luftën në Siri, për shembull, ose me luftën në Çeçeni, nuk ka qenë e tillë. Pse? Sepse rusët dhe ukrainasët janë një popull shumë të afër me njëri tjetrin. Një pjesë e madhe e rusëve dhe ukrainasëve kanë familje në dy krahët e kufirit dhe do të ishte një gjë shumë e rëndë, si thua, për një rus normal që të shihte në televizor që dikush është duke bombarduar Harkivin ose Kievin, që në mendjen e tyre është qytet shumë i afërt, është një lloj si Moska. Për shembull, mund të them një rast tipik të ditëve të fundit, është qyteti Odesës në Ukrainë, qyteti tretë më i madh në Ukrainë, është ndoshta qyteti ndoshta më i bukur në Ukrainë si si arkitektur, le të themi, dhe është qytet shumë i dashur për rusët vet. Përveç se ka një popullsi rreth 3% ruse. Dhe rushtria ruse është duke ofruar Odesës, por jam i sigurt që ata janë në një dilemë shumë të madhe, sepse PR-i, le të themi, marrëdhëniet publike ose pjesa që do të transmetohet qoftë në mediat përgjithësi, do të ishte shumë e çuditshme, le të themi, për popullin rus, si ushtria ruse ka shkuar të bombardojë një qytet që është aq i dashur për rusët. Pra, edhe kjo pjesë ka shumë rëndësi. Nuk jemi në Siri ose në Çeçeni ose diku që është krejtësisht e huaj për një rusin normal. Ukraina është një shumë e afërt. Është një lloj që shkoi Shqipëria të bombardojë Kosovën. Nuk e shohin dyshë të shohësh nga Tirana duke bombarduar Prishtinën për shkakun. Do ishte një gjë krejt pa imagjinueshme. Është një gjë për një moskovit që thonë kanë shkuar bombardojnë Kievin. Po pse do ta bëjnë këtë gjë? Prandaj them që është kaq shumë e kontrolluar, sepse popujt janë shumë të afërt me njëri tjetrin. Po kur popujt janë shumë të afërt me njëri tjetrin, atëherë nuk kanë mundësi komunikimi. Mundësia komunikimit janë, absolutisht, por duhet të kuptojmë gjë tjetër. Ideja është rusët po e kuptojnë se, domethënë, ideja është shpeshherë po viktimizohen edhe njerëz të cilët jetojnë student të lirë në Bashkimin Evropian dhe po viktimizohen tashmë
edhe nga një lloj bullizmi që për mua është gabuar, sepse jesh duke shndruar një luftë kundër rusëve dhe kundër kjo është lufta e Putinit. Ai e ka marrë vendimin në fund, e ka marrë rusi normal shkon në supermarket ose ka problemet e veta. Por duhet të kuptojmë një gjë që narrativa se thua standard, që është paraqitur rusëve, është që fajin kryesore ka amerikanët, që kanë nxitur Ukraina si për të futur NATO. E dyta që ka grupe naziste, kjo është narrativa normale, naziste, cilët jemi duke luftuar kundër grupeve naziste. Edhe kjo s'po trumbetohet shumë kam. Dhe nëse ti pyet një rus normal, sigurisht pasi është bombarduar me këto narrative, nuk ka çfarë thotë gjë tjetër, thotë që fajin kanë ata, jemi duke luftuar me nazistët, po shpëtojmë Ukrainën. Kjo është narrativa normale dhe nuk duhet të çuditemi për këtë gjë. Madje në disa sondazhe që un kam parë, që kanë qenë sondazhe të pavarura, shumica rusëve, rreth 65%, ishin pro veprimin që është duke bërë Putin në Ukrainë. Pikërisht për të arsye sepse mendojnë se ai është duke shpëtuar Ukrainën nga nazistët ose nga narrativa ka qenë që rusët në Donbas, për shembull, në Donjec, në Luhansk kanë 8 vjet që janë duke u masakruar. Pra, kjo është narrativa normale dhe pasi bombarduar për 8 vjet me radhë me këtë gjë është e vështirë thuash që mendosh diçka ndryshe. A përdoren mjetet sociale në Rusi? Kështë pyetje që përdoren nga atmosfera. Përdoren, kam vënë që shumë kanale Twitter janë mbyllur. Janë mbyllur. Për arsye ndryshme, për shembull para disa ditësh duke ndjekur një kanal Twitter, ishte një rus i cili jepte harta, bënda harta fantastike të luftimeve në Donbas. Dhe jepte, si thua, metër pas metri. Dhe qeveria ruse e mbylli, sepse i tha që hartat që ti e duke nxjerr janë rrezik kombëtar. Cënojnë interesin kombëtar të aty që janë duke luftuar në teren. Ti po nxjerr aty. Ose ka pas... Ja, su kemi pamjet e... Po, për shembull, atë shkrimin nga pas, rusi normal, për shembull, nuk e pa. Sepse ajo direkt umbulua. Nuk e pa se çfarë ishte duke shkruar. A, umbulua? Umbulua direkt. Qoftë në momentin që ishte duke dhënë drejt për drejt tek Pjervi Kanal, qoftë më vonë pas kur u dha si live. Po, zotën televizion të kishte ndodhur këtu, do të ndronte një 10 minuta. Po, është nivel tjetër aty, absolutisht, është nivel tjetër. Madje i vetmi media që e dha si lajm pas kësaj, ishte ajo Novaja Gazeta e Muravjovit. As e lajm tjetër nuk e dha që kjo gjë kishte ndodhur. Kanali Pjervi Kanal është ndoshta kanali më i madh në Rusi, është shumë audienca shumë e madhe. Po, shok, pra rusët ndodhen të qetë, pra të relaksuar, në anestezinë e plot të lajmeve që ofron makineria e informacionit, qoftë enteve publike, por qoftë edhe të enteve private. Absolutisht. Plus janë këtë idenë që... Po mirë, nuk po e ndjejmë vështirësinë ekonomike, apo e dinë që perëndimi... Është ndëherë për ta thënë. Është ndëherë për ta thënë, sepse një farë mënyrë masat janë marrë. Ka folur me disa ekspertë tjerë të ekonomisë dhe kanë thënë që Rusia është më keq se edhe se viti 1917 ose 1907. Kjo është tepruar. Ka një gjë që është tepruar? Askush prej nesh, dhe jam sigurt askush prej CNN, BBC nuk e di çfarë duhet ndodhur tamam. Fix. Është shumë e vështirë për ta thënë. Por narrativa që paraqitet është pikërisht kjo që thënë në fillim, që ne nuk kemi nevojë për mallat e huaja, nuk kemi nevojë për Instagram, Facebookun, jemi duke e bërë vetë, kështu më radh. Kjo është narrativa. Dhe në momentin që paraqitet kjo narrativë, sigurisht që ka një lloj, le të themi, lloj ngushëllimi, që nuk kemi krejtësisht në të hapur. Por unë mendoj që është ende herët për të parë, sepse tre javë që ka nisur operacioni kishin marrë masa në një farë mënyrë. Unë mendoj që ndoshta pas një muaji mund të fillojmë të ndiejmë ato pjesën e sanksioneve. Po edhe nëse do ketë probleme, lajmi i problemeve do arrit tek ne kur problemet janë shumë të mëdha. Sepse duke problemet kur janë të vogla, ato se thua kufizojnë. Edhe protestat që kanë qenë nuk kanë qenë protesta shumë masive. Kanë qenë protesta të konsiderueshme, por jo masive. Duke qenë popullsia shumë e madhe, duhet që masive. Sa ato janë të Shën Petersburgut, për shkak. Po, absolutisht, po duke qenë popullsia shumë e madhe, dhe nuk ato humbasin. Humbasin, dhe një është një lloj si protestat tona që mbledhen 20 vjet. Në një qytet që ka 5.5 milion banorë. Si do të japi lajmin, për shkak. Një qytet që ka 5.5 milion banorë, është Shën Petersburgu, nëse dalin 7000 veta në protest, në fakt mënyrë është asgjë. Nëse dalin 100 veta apo 200 veta, aty shohim që gjenda ka dalë nga kontrolli, si thua. Dhe prandaj që kur gjenda të bëhet shumë e keqe, do vi lajmi edhe tek ne. Në këto moment ata e kontrollojnë gjendjen. Qoftë protestat që janë realizuar, qoftë problemet që mund të jenë të vogla ose të mëdha, ata janë ende duke i kontrolluar dhe ka mundësi ta bëjnë. Zoti Krysafia, mund të revizionohet ose mund të ketë një ajo që quhej në fakt unë lexova është një material që lexova në fakt nga CNN, ka qenë një material i pardjeshëm, kam idenë nga CNN, ja. Ka qenë një material i datës, po, 15 mars, në fakt. Pse, thot, lufta mbi dizinformacionin në Ukrainë, është kaq e vështirë
to revise as a policy, për të pasur një politik për ta revizionuar, për ta parë. Sepse është pra, jemi në një luftë informative apo jo? Absolutisht, është ka luftë në teren, me tanke dhe me avion, ka dhe një luftë informative nga të gjitha anët. Qoftë nga dy palët. Ja, shohim edhe pa gazetat ndërkombëtare. Po, qoftë nga pala ukrainase, qoftë nga pala ruse, po ka një lloj lufte informative nga mediat e huaj, për shkak të CNN-it nga BBC-s. Po, ja, të shikojmë. Secili prej tyre është duke i një farë mënyrë duke i fushuar ose interesat e tyre kombëtar. Fotot. Po, lufta informative është absolutisht e plot, çdo gjë lufton, do të luftosh edhe me informacion në fund, sepse është ajo që tham që shërben. Ja, pra, po, shërben për të rritur moralin e ushtrisë, për të rritur moralin e popullsisë në përgjithësi, për të thënë që jemi duke luftuar për shumë nga Ukrainës, nuk kemi duke u dorëzuar etj. Me radhë. Kjo që nga të gjitha anët ja pshëm këto në pamje të Rusisë. Ministrisë së Mbrojtjes Ruse. Kjo është nga brenda Rusisë. Në fillim të operacionit. Në fakt janë të gjitha pothuajse të gjitha logot ose brendet e mëdha të mediave ndërkombëtare, të cilat po bëjnë një mbulim, por duket se mbulimi është thjesht një mbulim mbi të territore të caktuara. Është i cunguar, absolutisht. Është i cunguar, po ta shohësh. Ajo që kam vënë re është fakti i intensitetit të luftimeve, dhe ndoshta këtu do doja të ndaloja pak. Ne kemi intensitet të luftimeve ushtarake, apo duket sikur Rusia është shumë e kujdesshme për sulmet që bën. Le të themi. Çka ka dy gjëra. E para, sepse është e dukshme tashmë, sepse për sa koti në luftë shikon zjarfikës të veshur mirë, le të themi, të cilët bëjnë punën e tyre, kjo tregon që nuk kemi përballë një lufte shumë të madhe apo? Ka dy gjëra. Nuk ka bër, domethënë në përshtypjen time gazetareske më bëjnë çudi disa detaje. Po, kjo është shumë mirë e kapur. Pse? Sepse lufta që është duke bërë Rusia në Ukrainë, nuk më thuan e kujdesshme, sepse kanë vdekur shumë civil, absolutisht, por me krahasim me luftën që ka bërë në Çeçeni në vitet 90, me luftën që ka bërë në Siri. Pra nuk është një masive, është krejtësisht e ndryshme. Pikërisht po i thasë që thasë sepse është Ukraina. Qoftë do ishte Siria apo Çeçenia që nuk kanë asnjë lidhje shpirtërore, historike, kulturore. Do kishin bombardime nga ajrit. Absolutisht, ajo që bënë në Çeçeni ishte që bombardonin një qytet e rafshonin dhe pastaj hynte ushtria kur mundësia për rezistencë ishte më pak. Në këtë rast kemi një lloj stepje, si thua, është e dukshme. Parsorë. Madje edhe në disa YouTube faqe të një gazetari rus që un kam ndjekur ose të një personazh influencer, ishte e dukshme që kishte një farë. Ka një farë stepje sepse thash rastin e Odesës. Kishte, kam parë, domethënë edhe masakra, por po, për shumë pas thash rastin e Odesës, duhet ta shohim se do të ndodh me Odesën, sepse për një rus të bombardosh Odesën është thua si lloj sakrilegji. Thash një lloj si nesër që bombardojmë Prishtinën. Ata vend do ta kuptojnë apo jo? Absolutisht do ta kuptojnë. Por nga ana tjetër dhe luftime në terren kanë qenë absolutisht jashtëzakonshme. Në shumë raste është duke luftuar shtëpi me shtëpi. Po pra. Ose është duke luftuar metër për metër. Dhe jam i sigurt që ndoshta ushtria ruse nuk e priste këtë lloj rezistence, megjithatë edhe këtë dyshoj. Pse? Sepse duhet të ishin popull shumë të afërm me njëri tjetrin. Shikoj çka ka bërë informacionit për të kuptuar të gjitha detajet. Duke qenë për shumë një nga narrativat që ka qenë gjatë gjithë kohës, edhe nga media huaj, ka qenë që Kievi ose Ukraina do pushtojë për 2 ditë. Po, qartë. Që unë këtë gjë e dyshoj sepse e para Ukraina është një shtat gigant, edhe sikur mos kesh rezistencë që pushton për 2 ditë. E nga ana tjetër jam i sigurt që rusët dhe ukrainësit duken qenë shumë afër me njëri tjetrin si popull, e njohin njëri tjetrin shumë mirë, dhe rusët dinë shumë mirë se si janë ukrainësit dhe dinë shumë mirë që nuk kanë popull që dorëzohen. Janë shumë popull luftarak dhe nuk besoj që rusët prisin të futeshin në Kiev dhe të fitonin për 2 ditë. Pra narrativa ka qenë edhe tillë, po luftimet absolutisht në terren kanë qenë të jashtëzakonshme dhe Ukraina ka bërë një rezistencë për të marrë shembull nga çdo vend tjetër, duke përballur me një ushtri shumë herë më të madhe, shumë herë më të mirë paisur etj., është duke bërë një rezistencë të jashtëzakonshme dhe ka zona të caktuara tash. Po, për llogaritet që Rusia ka humbje të mëdha, jo vetëm ekonomike, por gjithashtu ushtarake, por edhe supremacie. Pra, nëse e marrim këtë në një fazë testuese në marrëdhënien ndërkombëtare, çfarë kuptojnë shtetet boshti i NATO-s, le të themi? Kuptojnë që Rusia është një Rusi e dobët ushtarake? Një ndër mesazhet mund të jetë dhe ky. Pse? Sepse por nga ana tjetër mos e harro atë zjarfiksin që ishte i mirë veshur, i cili pomponte me ujë pallatet e bombarduara. Kjo tregon edhe një herë mirëveshja, që ti jemi kështu edhe korrekt. Mirëveshja tregon edhe një herë që nuk kemi në një situatë dëshpëruese. Absolutisht, po duhet, shko kemi një gjë që ne askush prej nesh, askush prej nesh, askush prej në kombëtar nuk e di cili është plani rus i luftës. Ne nuk e dim sa kishin menduar ata të luftonin Ukrainë. Mund të kishin menduar një javë, mund të kishin menduar një vit. Kështu që gjykimi ne duhet bërë sa kishin menduar ata në fillim që ne nuk e dim. Andaj ndoshta janë vërtet në plan, ndoshta nuk janë. Këtë nuk e di asnjë prej nesh. Qartë. Por një prej mesazheve që ka marrë NATO është që ushtria ruse ndoshta nuk është aq e fortë sa duket. Sepse nëse do një mundim kaq të madh
për të vendosur Ukrainën në temë, për të pushtuar Ukrainën që nuk është ndonjë fuqi shumë e madhe botërore ushtarake. Tani imagjino sikur të kesh gjithë NATO-n përballë, të kesh gjithë fuqinë ushtarake të Amerikës, Britanisë së Madhe, Gjermanisë, Francës, do ishte e pamundur. Por narrativa ruse është atë që do kishim NATO-n përballë, lufta që do shihnim nuk do ishte kjo në Ukrainë. Pra, ne nuk e dim se thuash plani rus, nuk e dim çfarë ata kishin menduar, se kishin menduar, ndoshta kanë ngecur, ndoshta nuk kanë ngecur. Prandaj duke mos aditur në fillim planin e tyre, nuk e kemi të vështirë thuash të bëjmë një lloj përfundimi nëse ata kanë pasur vështirësi. E megjithatë ose kanë parashikuar. Ka disa të dhëna që domethënë disa mendime le të themi se lufta mund të përfundojë rreth majit, pasi të ketë disa tryeza ende negociatash, të cilat do të rezultojnë në një paqe, po paqe me çfarë kostoje unë këtu nuk e kam ende të qartë. Atë unë mendoj që lufta mund të përfundojë me marrëveshje, sepse nuk ka mënyrë tjetër për të përfunduar, nëse nuk përfundon me marrëveshje. Gjithmonë përfundon me marrëveshje. Absolutisht. Dhe vendosen disa regjime. Siç u nda Europa në jashtë. Rusia, nuk kemi para asaj. Nuk, ajo është një gjë shumë e madhe. Absolutisht është një gjë shumë e madhe jashtë, është një gjë shumë e madhe. Kjo është një gjë shumë e vogël. Por duhet të kuptojmë një gjë që Rusia është duke luftuar në terren për të fituar diçka në tavolinë. Dhe sa më shumë merr në terren, aq më shumë mundësi ka të arrit marrëveshjen në tavolinë. Sa është tipike e Rusisë kjo freezing, pra çuara deri diku, pritja, durimi, pra a janë rusët durues në luftë, pra çfarë na mëson historia? Mënyra se si janë duke bërë, le të themi, është deri diku tipike, po të shohësh atë të gjë. Është tipike, po të shohësh Gjeorgjin, nuk kishim për qëllim të pushtonin Gjeorgjin, por morën vetëm dy pjesë, Asotin e Jugut dhe Abhazin. Në ndjenjë kanë bërë me Moldavin para Shovitës, kanë marrë pjesën e Transnistrës, të cilës janë duke i ofruar madje tani. Pra është tipike që ata mund të ngjecen aty. Thotë mund të ndalojnë luftën aty dhe zonat që kanë pushtuar ti mbajnë. Thotë që kjo është e imja dhe krijon një konflikt të ngrirë. Dhe krijimi i konflikteve të ngrira është një metodë tipike ruse të pas Bashkimit Sovjetik për të destabilizuar shtetet. Për shembull, ato që bën në Gjeorgji e destabilizuan. Të njëjtën gjë ishin duke bërë në Donbas me Ukrainën. Pra aq kohë sa Donbasi ishte ashtu siç ishte, Ukraina ishte destabilizuar. Të njëjtën gjë mund të bëjë nesër, për shembull, thonë që kaq ishte lufta jon, zonat që kemi marr mbyll me kaq janë tonat dhe e ngrin konfliktin dhe është e vështirë ta shkrish le të themë gjun rëndom. Pra është një gjë tipike, por thash ne nuk e dim cili është plani në Ukrainë. Ukraina është ndryshe nga Gjeorgjia, është ndryshe nga Moldavia, është shtet shumë i madh. Dhe është shumë e vështirë ta mbash Ukrainën të pushtuar ai sa kanë pushtuar. Kërkon një shifër shumë të madh ushtarë. Shumë nga analiza ushtarake që un kam parë, thoshin që nëse qëllimi është për të mbajtur të pushtuar Ukrainën, që un nuk e mendoj se është, por Rusisë do i duheshin të paktën 1 milion ushtarë thjesht për ta mbajtur të pushtuar Ukrainën. Për shkak të popullsisë shumë të madhe Ukrainës, për shkak të dorë shumë. Ministrimin ushtarak. Që është një gjë absolutisht e pamundur, do nuk un nuk mendoj që qëllimi është pushtimi. Qëllimi është për të marrë diçka në tavolinë. Dhe ajo që kërkojnë tavolinë mbi të gjitha është neutraliteti, mos hyrë NATO dhe Krimea për të njohur si përfundimi shtruse. Pra një zonë më e demilitarizuar, le të themi. Kjo është për atë që janë duke luftuar. Por kërkoj kaq shumë mundim për të. Kjo është një pyetje shumë e mirë në fakt, sepse kjo mund ishte marrë me bisedime absolutisht. Por Ukraina si të mendoj se në me fillimin e shpërbërjes së Rusisë kam idenë që tri republikat baltike janë treguar shumë zgjuara sepse kanë krijuar menjëherë një farë pavarësie të menjëhershme nga ish Bashkimi Sovjetik. Sepse ato kanë qenë ndërsa Ukraina ka bërë traktate me sepse Rusinë. Republikat baltike janë shumë ndryshe, qoftë në historinë, kulturën, në gjuhën e tjera dhe kanë krijuar le të themi, ndërsa Ukraina nuk e pati pathosin e caj të parë shumë pro perëndimor, duke pasur parasysh edhe disa marrëveshje që ka lidhur me Rusinë. Pikërisht për këtë arsye, sepse një pjesë e Ukrainës, Ukraina brenda duhet parë, si thua, bardhëzi. Ukraina brenda shumë ndarë. Ose të paktën ka qenë para luftës, se pas luftës mund dalë shumë e unifikuar, le të them. Po para luftës ka qenë të tillë që po të shkojë edhe zgjedhjet, mënyra si votonin, kishin një ndarje shumë të qartë mes perëndimit dhe qendrës deri diku dhe pjesës lindore. Pjesa lindore ka shumë rusofon, ka dhe popullsi të konsiderueshme ruse dhe ishin më afër, le të themi, rusisë sa pjesa perëndimore që ka qenë historikisht pjesa e Austro-Hungarisë. Pra kjo ndarje ka qenë gjithmonë dhe për këtë arsye, çdo president rus, le të themi, deri tek Zelenski ose Poroshenko para tij, janë përpjekur të balancojnë në mënyrë. Kjo ishte mënyra vetëm për të mbijetuar, duke balancuar dëshirat perëndimore të shumicës popullsisë me dëshirat lindore të një pakicë popullsisë, por që ka qenë konsiderueshme. Dhe kjo balancim është zhdukur në familje me Poto Poroshenko para Zelenski dhe me Zelenski, me dëshirën e tyre për të qenë pjesë e NATO-s, për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian e tjerë. Dhe kjo është e pika që duhet të kishim përparuar më shpejt më parë. Se mos me NATO-n, unë mendoj që në anë atyre ka qenë një kërkesë jo realiste. Pse? Sepse shkon çdo popull ka drejtën e vet të vendos rrugën e tij pa diskutim. Por çdo vendimi i çdo populli dhe çdo njeriu krijon rrethana të caktuara.
Dhe për shumë Finlandës 50 vjet neutralitet nuk e kanë bërë asgjë të keq, madje është sipas gjitha raporteve është vendi më luftuar në botë. Të njëjtën gjë mund të kishte bërë dhe Ukraina, mund të kishte mbajtur një balancë dhe nuk ishim këtu ku jemi sot. Por ndoshta një idealizëm shumë i madh, thë, vërtet idealizëm nga natyra, duke menduar që si thuash realizmi ose mentaliteti i vjetër ka marr fund për të shkuar drejt perëndimit, por Vladimir Putin ka treguar që nuk është është mentaliteti në shekullin 19, mentaliteti shumë realist marrëdhënie ndërkombëtare, ai një mentalitet e forcës. Dhe nëse nuk arrin diçka me bisedime, arrin me forcë. Dhe kjo është ajo që duke bërë, duke treguar forcën për biçë të arrin diçka në bisedime. Pra, ana ukrainese ka qenë, do thosha, një idealizëm shumë i madh, i drejtë absolutisht nga natyra, nëse e kërkonin, por në fakt gjithë vitet e eksperiencës të Lavrovit përfundonte në luftë dhe diplomacia të mundej. Se në Rusi e njohin si institucion i Lavrovit. Lavrovi ka një eksperiencë jashtëzakonshme si diplomat, por në këtë pikë çdo vendim me Putin. Çdo vendim me. Absolutisht. Vendimi i fundit dhe politika e hapshme bën ai. Lavrovi është thjesht menaxhues ose përçuesi asaj çfarë thot Putin dhe nuk ka asnjë shans të ndryshojë nga rruga që vendos Putin. Ne nuk e dimë levat e tjera të pushtetit si janë në Rusi dhe është e vështirë për të kuptuar sepse sistemi thashë shumë i mbyllur. Sistemi jashtë shumë i mbyllur. Ka qenë paqartë Rusia në kuptimin, ka qenë mbyllur është dashur zoti Kristof? Sistemi është shumë i mbyllur. Dhe apo është mbyllur më shumë tashmë. Është me luftën është mbyllur shumë, por ka qenë dhe mbyllur para luftës. Se ti ke parë në para luftës një prej gjërave që unë mendoja ka qenë që ky pushtet është shumë i vështirë për të rrëzuar. Është pothuajse i pamundur për të rrëzuar. Lufta, nëse shkon shumë keq, mund ta rrëzojë, sepse vjen një moment që nëse ushtria ruse ngec në Ukrainë, lufta bëhet muaj me vite me radhë që unë e dyshoj këtë gjë. Sanksionet do fillojnë të godasin shumë dhe kjo nuk diskutohet fare, do arrin në pikën që nuk do kenë as produktet më bazike. Kjo gjë mund ta rrëzoj si pushtet, por ky është një pushtet shumë i vështirë për të rrëzuar, sepse është një pushtet që ka e para është jashtëzakonisht korruptiv. Mendoj që është ndoshta pushteti më korruptiv që ka parë bota në shumë kohë, absolutisht. Është një pushtet i ardhur nga KGB-ja, cilën njerëz shumë të trajnuar që e njohin mirë shumë pushtetin, e njohin çdo lev, thuash të sigurisë dhe e dinë se si mund të mbrohet, por lufta mund ta rrëzoj. Dhe unë mendoj që Putin është nga ata personat paktën e para si aktor në politikën e jashtme që deri tani ka qenë shumë kalkulues. Nuk ka qenë, le të themi, në kuptimin bigjozgji, në kuptimin e mirëfillit të fjalës. Ukraina është një lloj basti. Është rasti i parë që është një lloj basti. Ai ka hedhur në basti thuash gjithë karrierën e tij. Nëse humbet në Ukrainë, është e sigurt që vetë do humbasi. Politikë, karriera e tij politike e merr fund. Nëse fiton në Ukrainë, mund të ndryshojë shumë në politikën e jashtme ndërkombëtare. Prandaj ka bërë këtë bast, sepse ajo që është në lojë është një gjë shumë e madhe. Qoftë fitoria, qoftë humbja për të dyja palët. Prandaj them që kjo është një lloj krejtësisht ndryshe sa që duke parë, madje dje ishte një konferencë e Putin shumë i zemëruar, le të themi, me perëndimin dhe me ata rusë duke jetuar në perëndim dhe një prej gjërave që ai tha është që në Ukrainë tha përpjekjes perëndimit për të sunduar botën, për të dërtuar botën, po i vjen fund. Prandaj ky është basti që ai do ka dhënë, ose fiton duke ndryshuar shumë gjëra në politikën e jashtme, ose humbet dhe me humbjen i këtij vetë. Një sistem ndërkombëtar do të ndryshojë, do të reformatohet. Ai atë kërkon, fakt. Po, kjo është ajo që kërkon. Po, është shumë e vështirë, kam ndjenjë. Në mas të madhe do reformatohet. Për shembull, nëse fiton. Absolutisht. Ka një analist në studio me shumë të drejtë që ishte një paralelizëm interesant. Pse emigrantët nuk shkojnë në Kinë? Pse emigrantët nuk shkojnë në drejt lindjes, po shkojnë drejt Bashkimit Evropian dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kjo tregon edhe një herë se ekonomia rrjedh nga këta dhe do vazhdoj të rrjedhë nga këta. Absolutisht, ata janë qendra ekonomike e botës, nuk diskutohet fare. Për çdo gjë, por nëse Putin fiton në Ukrainë, një nga gjërat që mund ndryshojë është zjerimi i NATO-s. Shumë ai tregoi që me forcë u ndaloi zjerimi i NATO-s. Dhe kush do të guxonte të përpiqet të hynte në NATO pas kësaj kur e ditur që mundësia do ishte pikërisht kjo. Do tregonte një lloj thosh thyrje të sistemit ndërkombëtar, kuptimi që rikthen ndikimin e Rusisë qoftë në këtë pjesë të Evropës. Por thash basti shumë i madh. O fiton shumë ose humbet të gjitha. Ky është basti që ka vendosur Putinin në Ukrainë. Po shoh, shikoj se si është luajtur me ndjenjat. Fillimi i luftës, mëtej ngritja në sistemin bërthamor, pastaj negociatat, pra duket një diagram ultra ngritse e madhe. Është tipike. Tani kemi një stacionim të relaksuar të situatës, le të themi, me sulme të aty këtushme. Po, dhe në teren ka një lloj kufizimi, duke lënë shkas, duke lënë hapësirë diplomacisë, sepse unë mendoj që ata qëllimi i tyre është për arritje marrëveshje. Sepse
për ta pushtuar ushtarakisht, as nuk e pushtojnë dot, as nuk e mbajnë dot. Ukraina është vënë shumë madh, nuk jemi në rastin e Gjorgjisë. E por... priste Putin këtë narrativ të presidentit Zelenski sipas teje? Vështirë si e ke parë politikanin Zelenski? Zelenski ka bërë, Zelenski në këtë rol është rolin e tij të jashtëzakonshëm si aktor. E ka bërë shkëlqyer. Nëse do kishte qenë dikush tjetër. Se fakt Ukraina se ka qenë zhgënjur në politikën e temit vërtet. Po, me të kanë qenë të zhgënjur. Ka pasur krizat një pasnjësh për politikë. Me të kanë qenë të zhgënjur, vetëm me Zelenski me të gjithë kanë qenë zhgënjur. Një nga arsyet pse fitoi Zelenski 73% të votave ka qenë se kanë qenë zhgënjur me të gjithë dhe në dy vitet që ka qenë Zelenski në pushtet kanë qenë zhgënjur edhe me të, sepse nuk ka bërë ato që kishte për të bërë sepse Ukraina është një vend shumë i vështirë për të bërë. Fuqia e oligarkëve, fuqia e mediave të tjera shumë ka shumë leva pushteti që është vështirë ti thyesh të thuash. Në farë mënyrë kjo lufta e shpëtoi Zelenskin. Por ai çka bërka që ne jashtëzakonshme. Absolutisht. Duhet dhënë një merit për mënyrën se ka drejtuar luftën, pjesa e PR-it, le të themi, ka qenë jashtëzakonshme. Dikush tjetër ndoshta nuk do kishte bërë, që sa do kishte qenë presidenti para ti Petro Poroshenko, jam i sigurt që nuk do kishte bërë këtë mënyrë, sepse nuk i shkon ajo thosh mantelit të tij. Sa ky si në rolin e aktorit që ka qenë, është një gjë që shumë i shkon shumë përshtat dhe ka frymëzuar këdo, thotësh në botë shoqësh dhe ka edhe liderat tan, madje lideri Francës Macroni dje kishte shkuar në zyrë i veshur me xhinsa dhe me një bluzë që nuk është stilin e tij, pra duket të gjithë sigurt po përpiqen të imitojnë Zelenskin. Absolutisht ka frymëzuar. Duhet të shohim si do dalin luftë. Nëse ai shpresojmë dalë gjallë nga lufta, si thuash, pikës ka fituar të kanë qenë shumë mëdha. Edhe e fundit, ka patur një takim të Zelenskit së bashku me tre kryeministra, pra të Polonisë, Çekisë dhe Slovenisë. Çekoslovaki, pra ka patur një mbështetje, kanë shkuar dhe kanë thyer akullin, kanë shkuar në Kiev, pra. Dhe kjo është shumë e rëndësishme mes. Rruga e tyre ishte absolutisht e jashtëzakonshme. Ajo që bën se mos duke marrë përsipër të shkosh në Kiev në këtë moment me tren, si vajtën, mundësia që le të themi të mos ikësh parë nga Kievi është e konsiderueshme, duke pasur gazetarë kanë parë që janë vrarë ditë fundit. Ajo që ata bën ishte një lloj konfirmimi që rruga juaj është në B, dhe u mendoj që Ukraina në këtë moment e ka fituar rrugën në B. Ndoshta në NATO nuk do futet për shkak të sigurisë kësaj që ndodh, por në B absolutisht është thuash rruga e saj është e siguruar dhe në këtë mënyrë mund të le të themi mund të përfitojnë edhe vende të tjera siç është Shqipëria me këtë përshpejtimi. Por vajtja e tyre në Kiev ka dhe një mesazh tjetër duke qenë se janë vende shumë afër se mos Polonia. Për treguar që duke qenë aq afër, për treguar që jemi ne jemi me ju dhe nëse thuash lufta del jashtë kufive të Ukrainës, ku do shkojnë në fillim, do shkojnë në Poloni. Polonia është vendi i parë që mund të goditen në mënyrën që ose shkon dhe ajo që ata bën ishte absolutisht e jashtëzakonshme dhe kam shtypjen që edhe të tjerë duhet të shkojnë, qoftë nga Brukseli, qoftë. Po pra, është janë. Jam i sigurt që Macroni do të shkonte shumë edhe nga fakti që ka ndryshuar stilin dje, do të shkonte shumë në Shkodër. Deri 30 metra larg. Nuk e di sa trimi është për të vajtur deri aty, po unë faleminderit të dashur zotë Krysavi, do të kem mundësi të të kem ftuar në studio sërish dhe të diskutojmë disa nga çështjet kyçe dhe kryesore që do të kenë zhvillime në të ardhmen.